Miratimi nën për nën i ligjit për arsimin e lartë ka shkaktuar debatet ashpëra në Komisionin e Ligjeve. Deputetja Vasilika Hysi akuzoi opozitën për gjendjen e mirë në të cilën ndodhet sistemi i lartë arsimor, por për deputetin demokrat Eduard Halimi kjo nuk është e vërtetë. Sepse vlerësimi ka qenë më objektiv dhe provimet aty bëheshin kolektive. E harove çfarë ka bërë në kamë si Xhelal Mziu si jepte provimet në maturën shtetërore. A e të keqen? Zonja. Deputeti i majorancës Bashkim Fino ishte kritik me draftin e qeverisë, kur kundërshtoi nenin ku parashikohet që bordi i akreditimit në universitetet të zgjidhet nga kryeministri. Po me do marrë brisi politike. Nuk ka rëndësi, ministre. Jo, ka rëndësi, ka drejtë e propozimit. Po ne i themi... Mirë, po mos vë ministrat e, lëmi kërë ministr, të bëjë kërë vetëm të gjithave, saj, edhe mos vë ministrat. Nuk shashu. Se kështë se shashu. Jo, nuk shashu. Ne i themi për një drejtor. Da, për një përgjejt. Dakor. Drafti i arsimit të lartë vijon të diskutohet në komisionet kuvendore, përmes debateve dhe kundërshtive të shumta që vijnë nga qarqet akademike dhe universitare.